E shikoj si veten. Ha. Që çfarë nuk ke bërë ti që doje ta bëje? Për shembull, më konkret ta bëj që si nuk i thash unë Laertit këtë të gjë. Si nuk e thash si nuk e hëngra unë atë darkë, si nuk e hëngra unë atë darkë me me fjalë. Çfarë pishmani ke nga ato që s'ke bërë? E tani që dole the pse s'e bëra. Si s'e kapa i erë ta Dy, dy, tre gjëra. Jo, nuk është. Jo kështu, mund të jetë gjëra. Po pra po. Po këto më vinë mua. Sa nisi çdo gjë të ndihmojmë ne për shembull. Ha, më ndihmo pak. Ja pra darkën, ta thash. Darkën. Jo, nuk jam kur, kur nuk jam bërë po pishman që po që nuk u puthe me Laertin po normal. Po prit ta përfundoj. Ë, kur nuk jam bërë pishman që nuk e hëngra darkën me Laertin, sepse për të gjithë ata të cilët e kanë ndjekur Big Brother VIP Albania dhe për uh, aq kohë sa unë po e ndjek uh, disa uh, puntata, domethënë O, vërtet, ky është, ore, vërtet, Laerti është sjellë kështu dhe unë nuk i kam parë uh, cepat e shtëpisë ose unë dëgjoja banorët që thosha, oh, Bona, po shiko se Po pse mi çka ka bërë, s'ka bërë ndonjë gjë, pra? Po kam parë disa de, po kam parë tani do të kthej kam... kokën, kthej nga maltori. Jo. Tim tim tim. Kështu që nuk jam penduar kurrë që as as kur isha në shtëpi, ja kam thënë dhe Laertit, por as kur kam dalë jashtë. Zysh Valbona, zysh Valbona. Që nuk hëngra.